Fluxi investimeve nga bizneset e huaja arriti në 634 milion euro në pjesën e partë të vitit. Rritja është 8% në raport me vjet dhe Italia ka marë kërësimin si investitori i vitit 2022. Si përmarjet me logo italiane hodhën 75 milion euro, ndjekur nga Holanda me 70 milion euro dhe Gjermania me 59 milion euro. Nga në tjetër, Turqia shihet tjetër hequr nga biznesi në Shqipëri. Bizneset e këti shteti investuan 32 milion euro në tre mujorin e parë, por tërhoqën 91 milion euro në tre mujorin e dytë. Kapitali i hedhur në Shqipëri të regon se investimet e huaja direkte janë përqëndruar në sektorët e naftës dhe energjisë. Kjo dëshmohet nga fakti se sektori i hidrokarbureve ka dominuar fluksin e investimeve të reja. Ndërko, edhe energjetika po shfrytzohet me investimet e shvendosura nga hecet e kimpjante djelore dhe eolike. Investimet nga jashtë mbeten një tregues i rëndësishëm për rritjen e ekonomi son, ku nga viti i kaluar, Shqipria aplikoj detyrimin që kompanit të deklarojnë originën dhe pronarin final të kompanive të listuara në registrin komtar.